Ndërsa shumica prej nesh u ndjem të kufizuar nga karantina për të vijuar normalisht planet tona më të rëndësishme, për Kastro Zizon, duket se karantina ka qenë periudha me produktivitetin më të lartë të mundshëm. Në prill, kantautori ikonik i muzikës moderne shqiptare publikoi një album të tërë në bashkëpunim me Vin Smoker me titullin Karantina. Sikur kjo të duke e pakët, në qershor, Kastro njoftoi debutimin në një fush krejt të re për të modën, me një linjë çantash, rripash dhe sandalesh lëkure në emrin e tij të artit, Zizo by Zizo. Dhe sigurisht as pak i panjohur edhe për publikun e televizioneve shqiptare, Kastro vendosi të mos e lejoj pandemin të largoj nga produksionet televizive, dhe është si producent i një konkursi talentesh të fokusuar tek muzika underground në zhanërt e muzikës urbane. Urta Fest, tashmë i finalizuar në pritjet e transmetimit në radio-televizionin publik shqiptar. Dhe si çdo trofej në minutat në vijim për Jo Vetëm Modë, Kastro ka gati edhe dy projekte të tjera televizive, një libër dhe një super bashkëpunim me dy prej artistëve të tjerë të cilët, si ai, kanë bërë epokë në muzikën tonë. Duket e pa imagjinueshme që gjithë këto gjëra t'i bëjë një njeri vetëm brenda pa kohë. Shtoju gjithë këtyre faktin se në orën 4:55 të datës 3 maj, Kastro u bë baba për herë të tretë. Kastro Zizo flet sot për Jo Vetëm Modë, më hapur se kur do herë mbi një prej periudhave më komplekse të jetës, që në të gjitha aspektet shënoi për të një fillim krejt të ri. Në fakt, pandemia mua më bëri aq mirë në shumë aspekte të jetës. Unë e përjetova shumë mirë sepse në atë periudhë Sara ishte në muajt e fundit, para se ditën njëtë dante. Ndoshta jam bërë shumë klishe, të paktën në qarqje në rreth e mi shoqëror, ky fakti që kam lënë në alkoolin dhe u bë legjendë e madhe që vjet në dhjetor, realisht kam jetuar në skuta, realisht kam jetuar në tunele që nëse ka pas pak argëtim apo zbavitje, ka qenë pjesa më e lehtë e gjithë dramës që ajo gjë e ka mbajtur, si në veten time, si në marrëdhëniet që kam pas me njerëzit e afërt, si në marrëdhëniet me paranë, do të thonë, janë të gjitha këto që gati-gati, sikur ishte një lloj arratisi ndaj përgjegjësive që unë kisha në një lloj forme, një lloj post-adoleshence ose ku diu një andropauze hershme do ta quaj, megjithatë u detyrove ta lija alkoolin. Jo, nuk u detyrova ta lija alkoolin. E shiko, mund edhe të quhet si një lloj detyrimi, unë kisha një 10 ditë përpara se unë merja këtë vendim që isha si do të bëja krasim edhe nëse hekuri do të hedhësh vazhdimisht ujë, do të vi një moment që ai do të kalbet dhe jo më substancat që merrte trupi im, derisa një moment një natë përfundova në spital. Edhe realisht për te këtyre gjërave filmike, po duke u indoktrinuar edhe nga filmat, sigurisht ajo atë imazhin e kemi shumë qartë në kokë, dalja e shpirtit duke parë trupin tënd në një lloj forme dhe ashtu gati detyrova. Pra, dhe pash një rrezikua jeta. Mu rrezikua jeta dhe mu rrezikua seriozisht jeta dhe nuk ishte herë e parë në jetë që unë të kalova në over nga alkooli dhe pash një njeri të dobët, pash një njeri të nështruar nga një lëng, nga një sishtë më as katalizator në një moment që dikur në karrierën e temi të kanë dikuar ndosha për një heqje emocioni apo ndosha në indikim të vogël në frymëzim në krim të ri, po besoj që këngët më të këqija, më të shëmtuara që unë kam bërë karrierë kanë qenë këngët dedikuara në alkooli. Këngët më të mira që pretendoj sot që kam bërë, aq për te aq të mira sa janë, i kam bërë shumë. Ke qenë i thjellë. Kam qenë shumë i thjellë, kam qenë shumë mesur. Kam bërë vakit shumë herë që punoja gjithë natën në studio duke pirë dhe mendoja që isha një kishe bërë mrekullin e madhe. Sigurisht nesër bësh një delete gjithë gjë sepse ishte i katraur. A ishte Sara një prej personave që ndikojnë? Pa diskutim që ishte. Unë pash vërdalë që rrethohesha nga shumë dashuri. Për shembull një ndër episodet ku djali imi madh Dankani pa që s'kishte bërë vakil, dhe imi pa një herë më pa të dehur dhe unë që nxirja nga goja llojës së buta valdiku dhe të nesme, sigurisht më ka thënë disa fjali që realisht më kam peshuar dhe më ka vrarë dhe sigurisht që ishte momenti që të lija pas faktin e që në një egocentrist i smur apo një egoist. Fjallën time dua ta përhapë sepse realisht e kam ndjerë në kurrizë për shumë vite dhe kam parë dhe njënë shumë skeptik që amër ti u bërë ti të flasë, u jam pikrisht unë e i personi dur,
përdhën shembullin, po. Se ku të çon, sigurisht nuk ka marrë përsipër apo vendim që do kthehem në një murg ku diun budist. A kanë qenë të vështirë këta muaj? Të vështirë në kuptimin e mirë, ndërsa në lënien e asaj ka qenë një periudhë prej 5 apo 6 javësh në cilët ishte e vështirë mënyra dhe rutina e komportimit dhe sjelljes në tavolinë ku gjithmonë do të ishte gota alkooli apo edhe me tjerët apo edhe në çështjen e nervave. Por unë di të them këtë gjë, kemi njeriu si specie dominuese kontrolluese në mënyrë intelektuale të këtij planeti ka dorë të bëjë çdo lloj gjëje në momentin që vendos vetë. Unë para 2 vjetë diçka bëra edhe një kur fizike, kimike, quheni si doni dhe pas disa muajsh e lash piva se ku kisha 40 vjetë, sërish edhe akoma më keq. Sepse kisha unë dobësinë ose jo mos, unë nuk e shihja Kastron apo Klevisin për teja ati njeriu që pa tjetër do t'ishte i dehur apo do t'kisha alkoolin. Nuk ka bërë shumë mirë.